Kryeministri i Kosovës Albin Kurti deklaroi se Kosova pret që Komisioni i Ri Europian të nisë me një dinamik të re sa i përket dialogut për normalizimin e raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. Pas samitit të procesit të Berlinit, Kurti u pyet për kërkesat e tij sa i përket dialogut, pasi kancelari gjerman Olaf Scholz kërkoi dinamik të re në këtë proces që ndërmjetësohet nga bloku europian. Ne po presim Komisionin e Ri Europian që të filloj me dinamik të re dhe për këtë arsye jemi optimist. Edhe më tej, këngullim që Serbia të dorëzoi kryekriminalin Milan Radojčić, por dhe grupin e tij paramilitar të terroristëve që ndodhen në aktakuzën e prokurorisë së shtetit të Kosovës. Kurti po ashtu tha se në takimet që ka zhvilluar në Berlin, ka kërkuar që BE-ja të heqë masat ndëshkuese të vendosura ndaj Kosovës vitin e kaluar për shkak të tensioneve në veriun e Kosovës, por edhe të jepet statusi i vendit kandidat. Kosova është vendi vetëm në rajonin e Ballkanit Perëndimor që nuk e ka statusin e vendit kandidat, teksa vendi ka aplikuar për antarësimin në BE në dhjetor të vitit 2022.